Është një lloj basti mund themi për gjitha këto skuadra. Nuk e di nëse e kam Bicaj, mendimin e regjisë për të ma konfirmuar, pasi do t'i marrë. Atëherë, Bicaj e nisim bashkë, sigurisht me Superligën. Jemi mund themi në sprintin final, në fazën e fundit. Dy përballje mbeten për gjitha skuadra. Si e ke parë garën nga Tirana tek Partizani me të kujt që lëshojnë kreun, Bardhe Blu që dhe njerë afrojnë me titullin kampion për të rikonfirmuar në krye? Po Denja Nar shikoja favorizuar drejt rrugës titull kampion, shikoja Partizanin, me gjithatë edhe pse largimeve që bëri ekipi i Tiranës, si që bëri largimin e Gjigjës pashtu dhe Ismet Gezit, duhet poshën, me gjithatë u rikonfirmuar, rikësupe dhe njerë e portë si që ishte, Partizanin nga janari dhe në të momente kam pa me shumë oscilacione, kështu që atje ku i duhesh e të regon të pretendjeni kryesor në fitimin kampion, e cila është të mpushës rivalet direkt për titullin kampion, nuk e bëri. Kështu që të parë që edhe në derbi ishe në avantaj, të rështinja ishe shumë malë normalisht, por që dalësh kampion du të dishë si të menagjosh që nuk e menagjoj mirë. Tirana luhet i për dy rezultate, ja rriti që limit, mendoj që në basë taj fitore të mërkullushme që bëri me ekipin e Laçit, du të them që 95% Tirana është kampionë. Bicaj, ti e ke shijuar këtë ndjesinë e Qenit, nëse gaboj e ke fituar një titull, apo jo? Kampion. Me Dinamon po. Dinamon po. Në 2008, kurse me Tiranën jo.